Back in boy. Back in boy. Me sigura, shumë shumë si sigura si ju. Back in boy. Dhe kemi në fakt një të ftuar të cilin jeta kemi mik të tjetër, Mikesh, këtu në board, on board. E kemi pasur on board një herë një kohë, mani më kur ishte përpara karantinës, një herë një kohë përpara. Kemi në lidhje direkte zëvendës drejtoreshën, të sa do të thotë shumë po qej shumë, po duhet dhën sepse po duhet thënë Mori se tashi duhet ta di njerëzit. Është Armela Demaj, regjizore, aktore, por së fundmi aktivizuar në teatrin në Metropolis, zëvendës drejtoresh e institucionit. Armela, na dëgjoj. Yes. Na dëgjoj. Si se paska, paska dhe pianon brapa. Shumë mirë se u çmend me atë bibliotekën, u çmend. Gjëja parë që bëjmë tu ne sa lidhem me njeriu. Bëjmë analizën. Në fakt, mendoj kisha të dilja te biblioteka, po pastaj thash, okay, po kam një kënd tjetër. Jo, jo, mirë që e ndruam çik. Pama askush nuk ka marr dot mrizit të zanave që në background kishte dhit, lopët, delet. Ajo ishte magjia vet. Nuk ka. Po çat bëj Armela tash, tapi një firmë, apo ti gjej kafshën? Merr një firmë. Armela ç'bëhet? Shtym ditët. Aha. Mendojmë se jemi produktiv në këto momente. Në kohë karantine, si po e shtyni karantinën? Unë po mundohem ta zë veten me punë, me punë të ndryshme në shtëpi, me lexim, me ushtrime, me filma. Në mënyrë që edhe të mos mendojmë shumë për atë që po ndodh jashtë, edhe mos të hymë atyre teorive konspirative që janë janë akoma më të frikshme se virusi pastaj. Po na dalin gjithandaj, vërtet është. Dhe nga ana tjetër, tani pavarësisht se teatrot janë mbyllur dhe nuk lejohet të grumbullimi i masave, sigurisht që administrata e teatrit vazhdon funksionon apo jo? Si funksionon? Ju shkoni, paraqiteni dhe merreni me programin e teatrit? Ne paraqitemi po tani, po në varësi të sa do zgjas kjo situatë, po mendojmë që të bëjmë edhe një program për të bërë content të ri specifikisht për konsum digital. Për momentin po japim shfaqjet tona, të cilat kanë qenë të repertorit të shkruar arkivës, dhe janë të filmuara, i kemi po të arkivit, i kemi në bashkëpunim me Radio Televizionin Shqiptar. Dhe po mendojmë që në këto momente po merremi me programacionin e asaj çfarë do ndodhë në të ardhmen, sepse s'mund të ta pezullojmë. Duhet patjetër që të jemi pranë publikut në forma të ndryshme dhe ndoshta po lindë një erë re e formave të bërit teatër. Ndoshta kjo pandemi këtë po afron ndoshta. Kjo po ndikon për dëgjon, unë nuk jam dakord që të zvendësohet. Asnjëri nga ne s'është dakord që të zvendësohet sigurisht. Po imagjinoj se si po bërtet Stanislavski nga u kthye, u lëvizi në varr. Teatri është, po flasim për zvendësim, për teatri filmuar është më i mirë filmi. Kështu që por po flasim për një mënyrë të rëndëshëni pranë publikut, sepse nuk mund të mbyllemi se cilin në shtëpi tona dhe thjesht të ngjelemi në fundëmëroj, vërtet është. Dhe tani flasim në fakt edhe për të pjesën e arkivës, sa gjatë do të vazhdoj kjo periudha fushata që ju keni marrë përsipër për të bërë, sepse në fakt a do të përshtatet dhe me mbylljen e sezonit, apo do të vazhdoj edhe më tej dhe do të rikthehet mbas sezonit, si do funksionojë kjo pjesë? Për momentin ajo do mënyra se si do funksionojë është që në 4 javët e ardhshme, çdo fundjavë nga premtja të shtunën, domethënë të premte të shtunë do ketë shfaqje për të repertorit të rriturve. Dhe këtë javë është natën maj, atëm që shkoj ishte Raja Tbilisi. Ndërsa të djetë do ketë shfaqje në 11 paradite, shfaqje për repertorin e datën. Për fëmijët, po, shumë e nevojshme. Që për momentin është plani që në 4 javët në vijim të vazhdoj me këtë program, dhe ndërkohë jemi duke venduar që në qofse kjo gjithë gjatë, sepse egzistojnë zëra të ndryshëm botror që flasin për zgjatje deri në vjeshtë, ka të tjerë që thonë deri në vjeshtën tjetër, kështu që nuk e dim se si do vazhdoj, varet çfarë do të ndodhë, edhe ne do të bëjmë një program për të qenë po prapë aktive dhe po prapë afër spektatorit. Shfaqjet i gjejmë aty te faqja e teatrit, apo se unë e pash Rajt Lvizin? Dhe tani këtë javë kemi shfaqjen tjetër i bie. Tani dëgjoj, edhe kjo duhet të sqaruar.
njerëzit mund t'i shohin pasaj në në YouTube, do të vazhdojnë të qëndrojnë aty videot apo është thjesht një live streaming që do ta shikosh në periudhat e caktuara? Edhe këtë. Është live streaming. Është live stream. Mhm. Pra Radio Televizion. Ne kemi një bashkëpunim me Radio Televizionin Shqiptar, i cili filmon të gjitha shfaqjet tona dhe në rastin konkret jemi po prap në bashkëpunim, ata na mbështesin që ne të mund të bëjmë këtë dalje publike, por është vetëm live streaming, nuk qëndron aty, nuk hidhet edhe të qëndroj aty. Është qartë. Nëse ato kanë një far afati kohor që edhe qëndrojnë për pak kohë më vonë, por pastaj do i zërvendin tjetër. Po disa orë nuk mos gabohem, pastaj është shfaqja tjetër më mërmë. Dhe mua më erdhi keq që nuk e kapa dot Radio Televizion se dhe mora letë pash do jetë aty në arkiv dhe do e shoh më vonë. Po, ja unë në sot me Monseli për Nisër, shfaqen e sot me. Tani, shfaqja e radhës do të jetë natën ma, apo jo? Tua shpjegojmë pak njerëzve çfarë është shfaqja. Natën ma, të cilën unë e kam parë dhe për mendimin tim ka qenë në sezonin e shkuar ishte, apo jo? Ka qenë në dy sezone, është mbartur në dy sezone. Po. Në të dyja sezonet e shkuara ka qenë ndër shfaqjet e mia personalisht të preferuara dhe në fakt në këto vitet e fundit është ndër shfaqjet e mia të preferuara. Po le t'ia shpjegojmë dhe njerëzve çfarë është në fakt Natën Ma. Natën Ma është një dramë e shkruar nga Marsha Norman, që është ka marrë çmime Pulitzer e ndër çmimet e tjera. Dhe bëhet fjalë për një marrëdhënie nën bi. Në kushte goxha të të ndosura dhe të tensionuara, sepse vajza ka marrë një vendim dhe vendimi është i japi fundi jetës vetë, dhe ndërkohë këtë gjë ja komunikon të jopës, dhe ka të bëj me marrëdhënien e tyre në nebi, ka të bëj me marrëdhënien e tyre njerëzore si dy individ, sepse mamaja mundohet që të shohë se çfarë ka për tej, sepse kjo po arrin ta bëj këtë, ta ndërmarr këtë veprim, dhe si çdo nën do vepronte ose çdo qenie njerëzore do vepronte që të mundohej të ndronte kursin kësaj gjëje, por kjo gjë nuk ndodh sepse ajo e ka marr këtë vendim. Dhe interpretohet nga dy aktore shumë të mira dhe njërën prej cilave unë kam pikë të dobët, që është Ilire Pica, që luan rolin e nënës, dhe Eglia Ceno është në rolin e bijës, dhe regjia është regjia Ema Andreas, që ka marrë edhe çmim në çmimet e fundit kullit për këtë shfaqje. Apse, ha, se Ema mori për shfaqje? Po në si se pas kena marrë vesh, urdha. Ja, kështu është kërse kemë mëni me zjerën. Se cili që ka ardhur e ka parë nuk ka dalë pa u prekur thellësisht. Jo, unë mendoj që është një shfaqje shumë e veçantë, një shfaqje shumë e ndjerë, një nga ato shfaqjet ku ti nuk merresh shumë me formën, pavarësisht se aty ka shumë formë, ka punë goxha të dedikuar ndaj formës, por domethënë në substancë ajo është shumë e rëndësishme sepse të prek realisht për të qenit një femër apo një mashkull. Pavarësisht kësaj unë edhe i përgëzoj sepse është një nga ato shfaqjet e rralla që ti të shohësh ndërmarrje vetëm nga çupa, nga vajza. Po, është super, super gjë në fakt. Women power do fuqishëm. Yeah. Yeah. Si the? Nuk janë as çupa as vajza, janë gra shumë të tjera. Ema e kështu i bje tash. Po, e tham në zhargonin shqiptar. Shfaqja pra Natën Ma do të jepet edhe një herë në cila data? Këtë javë që jemi, domethënë se nga data na ka ikur, jemi të kushtet. E kemi humbur. Ske faj. I bie të premte të shtunën dhe të dielën, po? Të premte të shtunën, po. Kurse të dielën është një shfaqje për fëmijë që quhet Një lloj si ti. Dhe është shumë e veçantë sepse aktorët janë përpara se të bëjnë është shfaqje me kukulla, me puppets. Dhe aktorët përpara se ta bëjnë këtë shfaqje kanë marrë trajnim të gjuhës së shenjave dhe trajnim për nga qendra Jonathan për fëmijët me sindrom Down. Wow. Kështu që shfaqja në thelb ka fëmijët që janë ndryshe, por të gjithë jemi njësoj, ka të bëjë me të qenit ndryshe në aspektet e ndryshme. Është një fëmijë që nuk shikon, është një fëmijë me sindromën Down, është një tjetër që ka një fëmijë të cilët kanë aftësi ndryshe, pra e qartë. Aha. Po, dhe këta fëmijë interagojnë me fëmijët e tjerë. Dhe kështu që në thelb kuptohet që edhe të gjithë fëmijët janë njësoj dhe të gjithë ne jemi njësoj, pavarësisht që kemi
kemi shfaqje të ndryshme në dukje. E qartë. Atëri bie me datë 1 dhe 2 e premte shton se hapa kalendari dhe me datë 3 është faqja e fëmijëve në orën 11. Super para. Mirë, pra. Kuprit e fundjava. E ndjekin gjithmonë tek kanali në YouTube i Teatrit Metropolitan. Sepse dëgjoj Milano, orën 11 fëmijët kthehen në shtëpi, e kupton, edhe janë gati me pas faqen pas një lodhje që kanë ecur me mamat rrugëve. Pse kanë? Ah, po një sekond, sepse kanë orarin kur dalin. 10 me 11 pra kanë kalendar. Po, harroma, më fal. Kanë shëtitjen more kapiten. Po nuk kemi kalamajo, prandaj nuk e pa, nuk e dim si funksionon tash. Ta thash mira, rushin mbështill edhe dil. U pa puna. Armel, do vim t'ju marrim juve në një fëmijë ande. Leqet e këta janë mbyllur tash iku. Janë mbyllur as ata si kanë aty. Gjenë komshin e gjë që të ngrendisësh. Nuk e di më qofse çupet. Që ta marr dhe më dal. E, dëgjoj, mban mend kur na thoshim mamat ose gjyshet bëj një fëmijë ta kesh, ja. Ja, ja që tu dashka me një ditë. Ja për çfarë duhet. Mirë, Armel, ne të përshëndesim. Faleminderit që ishe me ne. Faqet pra dhe njërë njërë se mund të ndjekin tek faqa zyrtare e Teatrit Metropol. Po mjafton që t'ndjekesh në rrjetet sociale sepse do shtyhen sigurisht të gjitha linqet ku mund të diqen. Faleminderit që jeni socialisht afër me publikun i cili dhe ka nevojë për shfaqje ndonjë që fatkeqësisht e ka humbur leti shoh tani. Po sigurisht. Dhe papagesë, shef, dhe papagesë. Po për whatever. Me ofertë. Armel, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit edhe ju përshëndes dhe ju uroj shëndet. Edhe ty, ajo është përëndësishme. Ishim pra në lidhje direkte me Armelën, që është zëvëndës drejtoresha e Teatrit Metropolit, që na shpikoj edhe për vazhdimin digital tashmë të teatrit, që dashi pa dashi do vi tashmë kjo punë, do vi kjo. Absolutisht, është një gjë shumë e mirë në këto ditë që njerëzit kanë mundësi që t'i shohin, pra tham që kalojnë, domethënë kalojnë një çik edhe heqin pak dorë edhe nga filmat se teatri si duhet që të jetë. Për mua është mirë edhe ta shohësh sa pa e parë fare. Na doli nga hundët Netflix-i më qoftë. Po pra, pikërisht. Kështu. Urejgjëm. Shkojmë tek kënga e radhës, nuk ka ndonjë zgjënim të tashëm. Jo, fare. Jemi shumë të kënaqur. Jemi lajmë të mira. Shkojmë tek, më falni se u ngatruam, kemi çuna të kullës që janë të kujdesshëm. Kemi video trailer të shfaqjes në fakt Ride Lvizin të Ernest Hemingway Koliçit. Është Joni, shqiptar. Shikojmë trailerin e kësaj, por më pas do t'ju ftojmë që të shihni më vonë në ditën e vazhdim edhe trailerin e shfaqjes së Natën, ma e cila është edhe njëherë thash një vepër shumë e bukur, një vënie shumë e bukur që duhet parë, nuk duhet të humbur absolutisht. Shkojmë tek traileri i Rajet Lëvizit.